Jo, po të vete daj kon qeta. Jo, po ja, da s'kina guzhu atë. Se, po, sute, ma ka dhëm se kon qefa, dhe? Jo, me zi se na s'kina guzhu atë, mi... Mi zi shtu të të marë, si shtu ku na kon që shjeti shti... Po, sute, na nuk hika? Ka një për të dhe. Po, sute. E kështu atë ha, me ti një ta. Dola të dira a bori të të marë, si ta ngratë të të marë, si të të marë, si gratë komunistave në dësën më të rato. Po, edhe të të të. Justo, falas të dira a bori të jo, dola të dira që ati me të gratë kështive, kratë që shiët. A krej? Kur hi njënën babë, të mësaj që më babë. O, pa që ka të u e kanë zërku, dhe në më kanë që të komunë shkëtë, një danë në kështë që mili që ati që më gjitha nore teme. Me në që të mojnë, po, pëtova, atë më ka pasë bërë gjakë dhe të mojnë. Je, pëse ta, së të i ka i ty ka të shumë, babë, se? O, që të beja u kona se që jëmë kone e madhe, në krima nërë, se ti, po, e madhe, e bukër, ku ku kërë hisa unë e ndepën më zlisë. Zivaja, zivaja! Po, që sotë. Që ka të gushën, që? Ma? Lanin e dosh me dy dosh ke mojt përma po dhe ku. Una atë këmë kërë, në pa? Stofull, ha? Una atë këmë kërë? Jo, mi atë i fakjes dhe heftë. Arsot, ti sa kile ki pas? Kile? O? Sa dosh? E kërë kërë mati? Kërë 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 mati e mullin kërë kërë të shkërë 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 Ti vetë ma? Më sraj të kalëzë drejtë. Qika të malët, po që të shku më doni me vjedh hita mo. Po? Të më linjë rësit bolini të hatim të matëm. Jo, me ato qika të mu halës. Po, që shu matë, e? Hatim të matëm dhe matë me ramë, ka një, ka një. Ti e sot, a ke? Po, më rama. Po, zotën. Hej, aj më legjia. Kukuj, vali, me shkuna i paraj. Kukuj, legjia, po, kre më legjia, mo, vali, qarate. O, mulli gji, ki mor djali ri. Sënë të njata madhe, mu e më ka që njona, vlu ma gëni në ti. Ha, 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 ha